Sunet e zonja dhe zëzri, flas drejt për drejt nga studio Info Magazine Stunklan Kosova, unë jam Kushtrim Sadiku, dojem me ju gjatë minutën në vështim. Shkëm e zhvillimet kryesore që shënuan ditën deri në këtë momente. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, deklaroi se partnerët e koalicionit asnjëherë nuk e kanë diskutuar mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve parakoshme nacionale, ai tha se demarkacioni është në duar të deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Gjendja shëndetësore i kryeministrit të Kosovës, Bajram Recepi, vazhdon të jetë rënd. Ai po trajtohet ende në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës në repartin intensiv. Kosova shumë shpejt pritet bëhet me helikopter të saj, qeveria ka caktuar një ekip ndërministror i cili do të punojë për krijimin e kushteve për blerjen e fluturake për t'ju përgjigjur nevojave të vendit. Ndërkohë në pjesën e intervistës sot në Infomagazin do flasim për alarmin e gjendjes së sigurisë me kryetarin e Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës Haxhi Shala. Njëkohësisht do flasim edhe për mocionin që e ka ndërmarrë subjekti i tij politik Nisma për Kosovën. Edicionin e sotëm e nisim me lajmin se ish-kryeministri Bajram Recepi është duke vazhduar trajtimin e mjekimin intensiv në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Këtë ka konfirmuar fillimisht zëdhënësi Shpend Fazliu, i cili tha se Recepi ka pësuar sulm neurologjik, teksa tashmë janë bërë edhe analizat laboratorike e radiologjike. Gjendja shëndetësore ish-kryeministrit sipas tij është duke u përcjellë në vazhdimsi nga stafi i mjekimit intensiv. Ndërkohë, në lidhje të drejtë për drejtë, kam gazetaren Lindita Dedinca, e cila do na shpalos të reja të fundit mbi gjendjen shëndetësore të ish-kryeministrit të Kosovës, Bajram Recepi. Lindita, përshëndetje, cila është gjendja e ish-kryeministrit të Kosovës dhe si po trajtohet ai në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës? Po, faleminderit Kushtrim për linjën. Unë gjendem këtu para qendrës emergjente të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, ku gjendet do thot brenda këtij objekti edhe kujdesi intensiv e ku po trajtohet ish kryeministri Bajram Recepi. Kushtrim, ka qenë ora 20 do thot kur ish kryeministri është sjellur këtu në kujdesin intensiv, pasi paraprakisht ishte trajtuar në klinikën e neurologjisë të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Mirpo deri këtu ka ardhur kur ish kryeministri zoti Bajram Recepi pasi kishte përfunduar kujdestarin në spitalin e Mitrovicës ku aktualisht punon si kirurg, pasi kishte përfunduar do të thotë kujdestarin në orën 8 të mëngjesit dje, kishte shkuar në shtëpi, kishte qenë sipas fëqinje të parë të tij, do të thotë që i ka konfirmuar Klan Kosovës zoti Ixhmet Recepi. Ai ka thënë se kur ish kryeministri ka shkuar në shtëpi në orën 8 të mëngjesit ka qenë shumë i lodhur, ka ngrënë bukë, mirëpo është marr pak edhe me qenin e ti dhe në momentin kur ka dalur ta pastroj kasollën e qenit të ti, aty edhe ka humbur vedien. Dhe më pas me ambulancë është fillimisht është dërguar në spitalin e Mitrovicës, ku i është dhënë ndihma e parë dhe më pas nga aty është sjellur këtu në klinikën e neurologjisë. Mjekët e ÇKUK-s kanë treguar se zoti Recepi sulmin e parë kishte pasur në Mitrovicë dhe në ÇKUK është sjellur me vedije dhe gjendja e tij shëndetësore ishte përmirësuar. Mirpo sulmin e dytë e ka përjetuar në klinikën e neurologjisë, edhe më pas është dashur që ai të sjellet këtu në kujdesin intensiv të Qendrës Klinike Universitare. Kushtrim, mjekët e kujdesit intensiv deri tani nuk kanë dashur të flasin për asnjë medium, sepse si pas tyre, pasi që zoti Recepi ka pasur dy sulme në tru, atëherë gjendja e tij mund të përketsohet në çdo moment, mund të ketë luhatje. Për këtë arsye, asnjë nga mjekët e kujdesit intensiv nuk kanë dashur të prononcohen për media. Ata kanë treguar se zoti Recepi momentalisht është pa vedije dhe se po mbahet në regjimin e respiratorëve. Linda, janë familjarë ose personat cilë po kujdesen në fakt dhe që janë në afërsi të klinikës ose brenda klinikës për të parë ose për të qëndruar afër ish kryeministrit të Kosovës, cilat janë informatat që i posedoni ju?
Kushtrim familjar nuk arrit atë shoh këtu, mirë po me siguri që gjenden këtu brenda qendrës klinike universitare, mirë po afër kujdesit intensiv pashë disa kolegë mjek të spitalit të Mitrovicës, të cilët kishin ardhur të interesohen, do thot, për gjendjen e kolegu të tyre ish kryeministrit zotit Bajram Recepi. Pashtu vlen të përmendet që Zoti Recepi në momentin që është sjellur në kujdesin intensiv është formuar një konsilium i përbërën nga mjek të lëmive të ndryshme, të cilët kanë konstatuar se Zoti Recepi nuk ka nevojë do të transferohet në ndonjë vend tjetër për trajtim të mëtutjeshëm shëndetësor, pasi që edhe këtu ofrohen kushte do thotë dhe do të ishte njëjtë si trajtimi këtu në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës në kujdesin intensiv, po ashtu edhe në vende të tjera. Madje kanë konsideruar që nëse do të provoj do të transferohet në ndonjë vend tjetër, vetëm sa do të rrezikohej gjendja e tij shëndetësore. Linda, faleminderit shumë për informatat që na solle në kohë reale këtu në Klan Kosova nga Qendra Klinike Universitare e Kosovës. Rikujtojmë shikues të nderuar se Bajram Recepi ka shërbyer si kryeministër i vendit në qeverinë e parë të krijuar pas luftës këtu në Kosovë gjatë viteve 2002-2004, pra një qeveri që ka përfshirë Partinë Demokratike të Kosovës, Lidhën Demokratike të Kosovës dhe Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Më pastaj pas shërbimit të tij si kryeministër, ai ka qenë edhe kryetari i komunës së Mitrovicës gjatë periudhës viteve 2007-2009. Më pastaj pas shërbimit në krye të komunës së Mitrovicës ka shërbyer edhe si ministër i punëve të brendshme të Kosovës gjatë periudhës nga viti 2010 deri në zgjedhjet e fundit, ku vendosi në fakt të ti rikthehet profesionit ti të vjetër, pra të mjekut. Bajram Recepi së fundmi ka shërbyer në spitalin e Mitrovicës si kirurg, pra në këtë spital rajonal, dhe lajmi i fundit, ashtu si që në raportoi Linda, është sa i po trajtohet nga mjekët e qendrës klinike universitare të Kosovës në kujdesin intensiv pas sulmit që psoi një ditë më parë, pra sulmit në tru. Ne do të vazhdojmë më tutje me informacione të tjera, ndërkohë për gjendjen e ish kryeministrit të Kosovës Bajram Recepi do njiheni më detajisht në Klan Kosova pikë në web faqen zyrtare të Klan Kosovës, por edhe në edicion qendror të lajmeve të orës 20. Flasim tani për zhvillimet aktuale politike pas raportimeve të një dite më parë se koalicioni ndërmjet PDK-s dhe LDK-s mund të prishet. Është kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, ai i cili sot ka deklaruar para medieve se asnjëherë nuk është diskutuar me Partinë Demokratike të Kosovës për pritjen e një koalicioni, ndërkohë kur ka komentuar çështjen e demarkacionit ku firmë me Malin e Zi, Mustafa ka thënë se është në duar të deputetëve të Kuvendit të Kosovës dhe këto komente ai bëri në përorimin e fillimit të punimeve për zgjerimin e rrugës në Veternik të Prishtinës. Ndjekim detajet. Ratifikimi i demarkacionit me Malin e Zi do të hidhet në votim në Kuvendin e Kosovës vetëm atëherë kur paraprakisht të jetë arritur një marrëveshje mes partnerëve të koalicionit PDK-LDK, por edhe listës serbe. Atëherë e gjithë bara do të bie mbi vetë deputetët nga votimi të cilëve varet demarkimi me Malin e Zi. Kështu deklaroi të martën kryeministri Isa Mustafa. Është përgjegjësie deputetëve të Kuvendit të Republikës Kosovës që ata të vendosin pastaj se ajo gjendje që të marrin një vendim që të nxjerrin nga izolimi qytetarët e vetë, apo dëshirojnë që për kauza politike edhe tek e tjera t'i lanë qytetarët në izolim, dhe mbetet pastaj që çdo njeri ta merr përgjegjësinë e vet për vendimin që merr. Por nëse një gjë e tillë nuk arrihet sipas të parit të ekzekutivit, ajo nuk nënkupton se do të ketë prishje të koalicionit, pasi siç e tha Mustafa, asnjëherë nuk është biseduar për një gjë të tillë. E derisa Mustafa pret nga deputetët votimin, ai shpalosi një angazhim të tij në qeveritar. Ne si qeveri po mundohemi të bëjmë maksimumin, po një më angazhuar që të bisedoj edhe me profesorë të tjerë bashkimit evropian në mënyrë që të gjejmë një zgjidhje alternative, sepse është detyre politikës që të gjejë zgjidhje dhe do të mundohem maksimalisht të gjejmë zgjidhjen me rëndësi themelore që qytetarët të nxjerrin nga izolimi. Ka dokumenta i bëri në përurimin e fillimit të punimeve për zgjerimin e rrugës në Veternik të Prishtinës. Mustafa insistoi se kjo nuk ka lidhje me fushat. Punët janë punë që janë planifikuar me buxhet për këtë vit dhe buxheti vazhdon, ashtu si që vazhdon jeta
edhe fushatat vazhdojnë ashtu si qënë, sepse ne kemi zgjedhjet lokale në këtë vit, po kjo nuk bëhet as për zgjedhje lokale, as për zgjedhje nacionale, mirë po bëhet që të përmirësojmë jetën e qytetarëve. Kjo rrugë do të jetë rruga e parë në Kosovë nga 4 korsine një drejtim, se cila nga to me gjersi nga 3.5 metra. Projekti do të kushtoj 2.9 milion euro derisa parashihet që të përfundoj këtë vit. Nërko, Kryeministri Isa Mustafa ka takuar ekipin ndërministrori si ka punuar në identifikimin e nevojave shtetërore dhe krijimin e kushteve për blerjen e helikopterve për t'u përgjigjur nevojave të Kosovës. Në takimin ku ishin të pranishëm zëvendës Kryeministri Hajreddin Kuçi, ministra Takide Molli, Imet Rahmani, Skënder Hyseni, komandanti FSK-s, general lejtnant Rahman Rama, si dhe drejtori i policisë Shpend Majuni, u vendos që të adresojnë çështjet procedurale dhe që vendosen kontaktet me kompanitë prestigjioze për blerjen e helikopterve. Me këtë rast, Mustafa tha se pajisja e institucioneve shtetërore me helikopter dhe ngritja kapaciteteve aerore që nuk kanë ekzistuar deri tani është domosdoshmëri për të përballur me situatat e emergjencave civile apo situatave tjera brenda vendit. Ndërkohë në kuvendin e Kosovës, Komisioni Parlamentar për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës ka zhvilluar takimin e radhës, aty ka raportuar kreu i kësaj agjencie, ku është diskutuar mbi raportimet të fundit dhe mbi alarmin që është vendosur, sidomos pas festës së Pashkëve, ka qenë kryetari i Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen në AKI Haxhi Shale, i cili ka deklaruar se alarmi ka përfunduar, ndërsa informatat fillestare që i ka poseduar komisioni ose antarët e vet është që cak i dyshimeve të sulmeve kanë qenë krerët e institucioneve shtetërore, siç është presidenti e kryeministri i vendit dhe zonja Zotri ju rikujtoj se pas pak do jem bashkë me zotin Haxhi Shala për të diskutuar në detaje se çfarë është diskutuar edhe sot në takimin Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e AKI-s, por edhe probleme tjera që tangojnë jetën politike të vendit. Por gjithë këtë alarmin nga autoritetet e sigurisë, Këshilli për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit po e konsideron si të parësueshëm dhe sipas këtij trupi jo qeveritar tashmë është bërë si rregull që para festave fetare të besimtarëve ortodoks dhe katolik në Kosovë të përhapen lajme se kinse do të ketë sulme ndaj këtyre besimtarëve dhe objekteve të tyre fetare. KMDL-një u bëri thirrje organeve që janë përgjegjëse për siguri që të kryejnë punën e tyre në mënyrë diskrete, jo të kontribuojnë që e pavërteta ta merr formën dhe përmbajtjen e së vërtetës, sikur që ndodhi herën e fundit. Në kuvendin e Kosovës do mbesim edhe më tutje, atje ka kaluar më në fund projekt ligji për ekzekutimin e sankcioneve penale, derisa një debat më jashtë ndërmjet pozitës dhe opozitës, ndërmjet përfaqësuesve të kuvendit të Kosovës, kanë ngjarë kur është miratuar plani i punës. Dibrani Strefi na sill detajet. Kuvendi i Kosovës më në fund e ka miratuar projekt ligjin për ekzekutimin e sankcioneve penale. Kjo pas dy dështimeve në seanca dhe pas një presioni dhe zhgënimi publik të ambasadorit Amerikan Greg Dalloway, herën e tretë kur u hall në votim, ky projekt ligjë mori 63 vota, pro dhe 4 abstenime. Nga ana tjetër, në seancën e së martës u bë debat kur u diskutua plani i punës së kuvendit. Këto vretje të mëdha pati opozita. Vetë vendosje këtë plan të punës e quajti të dobët. Kuvendi nuk po e zbaton si duhet rolin e vetë në mbikëqyrës karshi qeveris. Dhe në këtë program nuk shihet asnjë synim, asnjë përpjekje për ta forcuar këtë rol. Të njëjtin qëndrim e patën edhe dy parti tjera opozitare, AK e Nisma, e me opozitën sa i përket planit të punës, duket se u pajtua deputeti i LDK-s me lihatë të Mkolli. Nuk është ligji antimafia, nuk di pse nuk ka... Pse edhe sa vite nuk po vjen ky ligj në parlament. Nuk është ligji për dekriminalizimin e politikës dhe institucioneve publike dhe shtetërore. Tërmkolli shfaqi kritikat e ashpra edhe për Kadri Veselin. Kjo tregon një mungesë të madhe serioziteti edhe të kuvendit, në radhë partë kryetarit të kuvendit, i cili është gjithçka tjetër përveç ushtruesi funksionit të kryetarit të kuvendit. Pavarësisht këtyre kundërshtimeve, plani i punës kaloi në kuvend. Por të lashe me votim dolje edhe për programin kombëtar për zbatimin në MSA-s që u prezantuan nga Ministra e Integrimeve Mimoza Ahmetaj. Propozimi gjithashtu përcakton qartë përgjegjësitë e institucioneve për zbatimin e këtij programi si dhe afatet kohore. Por ky program herën e parë në votim mori 59 vota që bëri të shkojnë në rivotim. E as herën e dytë nuk kaloi, pasi aty votuan vetëm 55 deputet, ani pse të pranishëm ishin 89 deputet.
Kjo pikë rëndit të ditës ngjau te kur Gjavit Haliti tha se të njëjtën në Kosovë do të ketë takim të përbashkët të Komisionit për zbatimin e MSA-s të Kosovës me atë të Bashkimit Evropian. Në qovë se vinë nesër Komisioni Stabilizim Asocimit i Parlamentit Evropian dhe ne nuk e kemi të votuar, është problem. Pas kësaj, programi për zbatimin e MSA-s 2017-2021 u hall në rivotim edhe për herë të tretë ku mori 64 vota. Vjojmë tutje me lajmet të tjera. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama nuk e ka përjashtuar mundësinë e bashkimit Shqipërisë me Kosovën, por ka thënë se kjo mund bëhet në qoftë se perspektivat e hyrjes e rajonit në BE vazhdojnë të zbehen. Ai në një intervistë për Politico në Bruxelles tha se nuk është dëshira e tij, por kjo është një alternativë mundshme për dyert e mbyllura të BE-s. Megjithatë Rama beson se për gjithë në Ballkan BE-ja duhet të jetë qëllimi. Por në qoftë se nuk ka shpresë, atëherë duhet menduar në lidhje me bashkimet e vogla. Sipas tij Evropa do të përjetojë një maks nëse Ballkani çmendet për shkak se zgjerimi i Unionit mund të jetë jashtë rendit të ditës. Nga ana tjetër, presidenti i Maqedonisë Gjorgje Ivanov ka deklaruar se nëse i ia jep mandatin për formimin e qeverisë së re Zoran Zaevit, ai do të prishte pavarësinë e vendit, për shkak se sipas presidentit do të formonte qeveri me një platformë të një shteti të huaj, duke nënkuptuar kështu në një platformë të Shqipërisë. Ivanov duke u thirrë në opinionet e qytetarëve, po konsideron se Maqedonia do të bëhet shteti i tretë shqiptar. Ai ka thënë për revistën kroate Globus se qëllimi i deklaratës së partive shqiptare është të barazojë gjuhën shqipe me atë të maqedonase. Në kthehemi përsëri në vend, do flasim për zhvillimet në Prishtinë. Punëtorët e trafikut urban sot kanë dalë në protesta, detajet i marrim vesh nga kronika Arbresha Fazliut. Autobusët i kthyen në parking rreth orës 11. Kjo është shenjë se diçka jo e mirë po ndodh në trafikun urban të martën. Nuk shkon shumë, punëtorët e kësaj kompanie u ndalën para objektit për të mos e lejuar të hyjë brenda në Xhmiukën, udhëheqës i ri i zgjedhur nga bordi i drejtorëve të kësaj firme. A i po thuhet se është zgjedhur jashtë leqshëm. Nëse është bo për zgjedhja në lokale trafikut urban mirë, nëse ju, pysim zotin Feri, ku është bo për zgjedhja drejtori 3 dhe apo se dënë drejtori li kontrat për punë këtu me vull trafikut urban edhe protokoll trafikut urban. Por si pas Avdi Ferit, kryesusi bordit të drejtorve UKA është legjitim. Për dallim nga drejtori deri tanishëm Halil Mustafa, për të cilin thotë se nuk e meriton të jetë udhëheqës në trafikun urban. Halil Mustafa ka dështuar në menaxhimin e kësaj ndërmarrje sipas bindjes tonë dhe ai ka dy vepra penale për cilat na e kemi dorëzuar në prokurori. Fjalet e Ferrit acaruan punëtorët protestues. Na ju kemi dhënë rrogat. Ai na keni bllokuar neve. Po jo, është e vërtetë. Jo, sot vjen. Çfarë do ka ekip punëtorëve sot? Edhe kryeshefi ekzekutiv i deritanishëm Mustafa mohon gjithçka çka tha drejtori i bordit. 2014 e kemi zvoglu humbjen 57.000 euro, 2015 e kemi zvoglu humbjen 16.000 euro, ndërsa tash në bas të raporteve të shënimeve të departamentit finance, jemi plus 4.500 euro. Do të nuk e di çfarë performanse tjetër. Mustafa, pos punëtorve, ka dhe mbështetjen e komunës. Për komunën e Prishtinës, qëta dini krejt, veç një drejtori legjitim është, ajo është Halil Mustafa. Kushdo që ka në isen kundër këti drejtori dhe kundër kësoj mundët me gjëgjmi zgjithë problemet. Se të lashet në trafikun urban ka një falë prapavije politike, dëshmon edhe fakti se tek ndërtesa e kësaj ndërmarjeje u pa në aktivistë të vetëvendosjes. Ata pretenduan se erdhen këtu, si që thanë, të ndalojnë emrimin e kryeshefit ekzekutiv të ri në mënyrë të dhunshme. E në mes të ditës, pas konsultimin me Halile dhe nën kryetarin Sejdiu, punëtorët u pajtuan të lëshojnë në qarkullim autobusët në oraret e rregullta. Nga një lëvizjeve dhe ndosje posindon të shëndrohet në një subjekt të ri politik, pra në parti politike. Marim vesh se si po ndodhë kjo në përmjet kësaj kronike. Kur të dalë në fushat për zgjedhje lokale dhe ato parlamentare, vetë vendosje më nuk do të jetë lëvizje. Subjekti më i madh opozitar po synon që brenda 30 ditësh të shëndrohet në parti politike.
Bile kërkesa për një gjë të tillë është dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që është premte në javës së kaluar. Është përfaqësuesi i këtij subjekti në KQZ Adnan Rustemi që e pohon se veprimi ndikohet nga ligji për zgjedhjet, pasi ai u pamundson lidhjen e koalicioneve parazgjedhore lëvizjeve qytetare me qëllim që të krijohet mundësi dhe të hapet mundësia do të thoja një koalicioni të mundshëm parazgjedhor. Lëvizja ka bërë këtë veprim krejtësisht teknik të kalimit nga iniciativa në parti të regjistruar në KQZ. Megjithatë, Rustemi këmbgul se asgjë nuk do të ndërrohet në filozofinë politike të vetëvendosjes, edhe kur të jenë parti politike. Nuk do të ketë asnjë ndryshim as në aspektin organizativ e funksional, as në atë politik. Lëvizja vetëvendosje i ka dokumentet e saj themeltare, siç është statuti në bazë të cilit është e organizuar dhe funksionon, dhe në bazë të cilit do të vazhdojë të funksionojë edhe si e regjistruar tashmë në KQZ. E një hap të tillë të vetëvendosjes po përkra edhe analisti Halil Matoshi. Ai thot se vetëm një mënyrë për të larguar PDK në LDK nga pushteti është lidhja koalicioneve parazgjedhore. Është vështirë që të nxjive në opozitë pa koalicione parazgjedhore. Prandaj, kjo është lëvizje e mirë, kisha me qujtë taktike e vetëvendosjes dhe uroj që praktikisht ky pushtet të shkojë në opozitë. Pos kësaj, Matoshi vlerëson se Kosova nuk ka nevoj për levizje qytetare. Kosova prej 17 shkuetit 2008 është një shtet i pamvarur dhe nuk ka nevoj ma për levizje të ndryshme politike, por ka nevoj për parti moderne. Publicisti Halil Matoshi pos kësaj shtoj se vetëvendosje duhet të largoj nga vetja retorike në fort nacionaliste dhe të forcoj edhe më shumë atë të luftës kundër korupcionit. Vetëvendosje që ishte krijuar si organizatë aktive qytetare nga vitit 2005, kishte ndërruar mision duke u bërë lëvizje politike në fund të vitit 2010. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti ishte zhruar nga nënkryetari Dardan Sidiu dhe drejtorët komunal përderë të ditës e dëshmorëve kanë bërë homazhe tek varrezat në Velani. Po ashtu homazhe u bën edhe tek shtatorja Zahir Pajazidi dhe ajo Skënderbejut. E më pas edhe te varrezat e dëshmorëve dhe martirëve në fshatrat e Prishtinës i pari kryeqytetit tha se me këtë rast dëshmorët të kombit janë arsye e lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Respondo këtë ditë, sot pra është pritur të nisin gërmimet për gjetjen e mbetjeve mortore shqiptarve në Rashk të Serbisë. Lajmin për Klan Kosovën e ka konfirmuar kryetari i komisionit për të paqetur Prenk Gjetaj, i cili tha se ky gërmimi, i cili do të bëhet në varrezat masive në Kizhavec, është vazhdimi punimeve për herën e 5. Gjetaj shtoi se këto gërmime, sipas informacioneve që kanë marrë nga palat serbe, pritet të jenë përfundimtare për gjetjen e trupave shqiptarve të vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë. Ndrojmë temë të informacionit, në Prishtinë u mbajt forumi i dytë i nivelit lartë për energji, ku temë diskutimi ishte strategjia e sektorit dhe liberalizimi i tregut. Pjesë e këtij forumi ishin kryeministri Isa Mustafa e ambasadori amerikan Greg Dalloway. Mustafa tha se Kosova është zhvilluar dukshëm në sektorin e energjisë dhe me ndërtimin e termocentralit të ri do të ketë edhe më shumë zhvillim ekonomik e investime. Ndërsa ambasadori Dalloway përsëriti edhe një herë për krahin e vazhdueshme që SBA-ja ka për Kosovën në sektorin e energjisë. Mbështetje financiare për këtë fushë ka ofruar dhe Banka Botërore ku gjatë konferencës shefi këtij institucioni në Kosovë, Marco Mantovanelli, prezantoi arritjet e sektorit të energjisë. E për energjin, infrastrukturën dhe zhvillimin e qëndrueshëm, prezidenti Hashim Thaçi do të mbajë një fjalim në SBA, ai ka udhëtuar atje me ftesë të forumit ekonomik ndërkombëtar, ku do të jetë mysafir deri edicionit të 7, që mbahet në patronatin e IFAS në Miami të Floridas. E në Prishtinë, ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami dhe kryetari i SBASHK-ut Rahman Jashara kanë nënshkruar sot kontratën e re kolektive të arsimit në Kosovë, me të përcaktuar drejtat e posaçme dhe obligimet e të punësuarve në institucionet publike dhe private të arsimit parauniversitar dhe ati universitar. Drejtuesit e sindikatës e kanë vlerësuar lart në nënshkrimin e kësaj kontrate, pasi sipas tyre do të krijojë kushte më të mira për mësimdhënësit e që do të ndikojë në cilësinë e mësimdhënjes. Po ashtu me këtë kontratë pritet të realizohet së shpejti edhe transporti, shujtat dhe pagesat për pensionim të mësimdhënësve. Zona Zotri, këtu nuk përfundon edicioni sot të Info Magazinës. Në pjesën e dytë do jemi bashkë me Azhin Shalën, deputet i subjektit politik Nisma për Kosovën dhe kryetari i Komisionit Parlamentar për Mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Në fokus alarmi i fundit i çështjes së sigurisë që u dha para festës së Pashkëve për të marrë detaje më të thellësishme pse ndodhi ajo dhe cilat ishin targetet
në dyshimet e tyre. Po natyrisht, edhe në planin politik rreth mocionit të subjektit politik Nisma për Kosovën për rrëzimin e qeverisë. Ku ka mbetur mocioni, sa në nënshkrime janë tubuar dhe është dërguar edhe zyrtarisht pra tek sekretaria e Kuvendit të Kosovës. Gjitha këto i mësojmë pak s'pak në pjesën e intervistës, qëndroni edhe më tutje me Infomagazin. Zonë zotëri, rikthejmë drejt për drejt në studio në Infomagazinës. Janë dy çështje kryesore, por jo të vetme, që do të diskutojmë sot në intervistën me zotin Haxhi Shala, kryetari i Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, njëkohësisht deputet i subjektit politik Nisma për Kosovën. Alarmi i sigurisë nga festa e Pashkëve dhe mocioni i subjektit politik Nisma për Kosovën për të rrëzuar qeverinë. Zoti Shala, mirëserdhe në studio në Infomagazinës. Faleminderit për ftesën. Në plan të parë, siguria e qytetarëve të Kosovës, zoti Shala, ju sot keni majtur një mbledhje në Komisionin Parlamentar për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, ku keni bërë me dije se alarmi është fikur, nëse mund të quaj kështu kushtimisht, dhe situata e sigurisë është në rregull pas alarmit që është vendosur pak ditë më parë nga festa e Pashkëve. Mund të na shpalosni detaje? Po ne sot e kemi pasur me ftesën e Komisionit, ka ardhur për të raportuar drejtori i Agjencisë të Inteligjencës. Është një raportim i rregullt që është përcaktuar me leqin dy raportime në vetë, njërin në 6 mujorin e parë dhe tjetin në 6 mujorin e dytë. E krahas bisedat që kemi pas me drejtorin lidhur me agjencionin, me çështje tjera që prekupojnë problemet mbrenda agjencionit, kemi pas ka pas pyetje edhe nga deputetët për situatën ose sigurinë e vendit. Krahas saj, disa deputet bëtë më pyetje edhe për alarmin ose ka dëshmërinë e institucionet të sigurisë këtyre ditëve të festave të Pashkëve. Dhe, si pas të informacionet, drejtori i agjencionit më përgjesh në atë formën e vetë, se kanë pas indikacione se do të ketë sulme terroriste gjatë këtyre ditëve, dhe për këtë arsye është ngritë edhe ka dëshmëria edhe e policisë edhe agjencionit, njëkohësisht edhe qendrës. Ka zhvillim pas, do të thotë se alarmi është fikur dhe situata e sigurisë është në nivelin e duhur, zoti Shala? Po, nga sot është kthyer në gjendje normale të funksionimit të institucioneve, por nuk do të thotë që institucionet të sigurisë tash do të flenë edhe gjithçka është në rregull, ato janë prapë në vëzhgim të situatës së sigurisë në tërë, po nuk është diçka alarmante për të friguar qytetarët tanë me alarme të tilla siç ka qenë këtyre 3-4 ditëve. Informatat që ju i shpalosit sot para gazetarëve në konferencën para se të nisnit në fakt ose pasi keni përmenduar takimin e Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen në AKI-s, ju keni thënë para gazetarëve se kanë qenë krerët e institucioneve të Kosovës, pra kryeministri e presidenti, ata cilët kanë qenë target i mund shumë i sulmeve. Mund na shpalosni detaje? Nuk keni dhënë shumë informata, për arsye se keni thënë që nuk dëshironi të dëmtoni hetimet që po zhvillohen nga organet e sigurisë, por kjo është me rëndësi për opinionin publik, fakt dihen çfarë mund dihet në një situatë të tillë. Ka qenë ndër pyetjet e gazetarëve, se a janë endet në fokus ose të rrezikojnë liderët tanë, kam thonë, po ato që të cilat janë diskutuar deri më tash në opinione, ato janë prapë vazhdojnë të jenë të rrezikojnë liderët tanë nga ato organizatat të cilat janë përmendur në portale dhe mediat. Nuk kam qenë drejt për drejt që që e keni shpalos informatën, po jeni përgjigjur pyetjet e medias. Po, kam dëshmuar një po, pse mund të jenë kryetari i Kosovës, kryeministri, pse mund të jenë cak i sulme, zoti Shala, e cila është pista që po hetohet në një situatë të tillë, përse kjo është brengose, po ndodh për herë të parë në një situatë, po që kështu festash, është dyshuar që mund të ketë sulme terroriste në objektet e kultit, por jo asnjëherë tek liderët institucional. Po, targeti i sulmeve të liderët institucional kanë qenë më hershme, edhe pyetja ka qenë për veprimet e më hershme të syri i popullit që i ketë deri më tash, por për shkaqet që duke hetuar institucionet tona të sigurisë, prokuroria të rastet, nuk është mirë ne të shpalosim tash se pse janë duke këto, sepse kjo çështje do të diskutohet edhe në gjyqje që do të vazhdojnë
Po, tashet e mas. Pa nuk kupton që krerët institucional vazhdojnë të jenë të rrezikuar do të shala? Krerët institucional në gjitha vendet e botës janë të rrezikuar për këtë arsye dhe kanë sigurimin e afërt të të shkojnë. Po flasim për një situatë tjetër, jo për atë që është normale, për arsye se secili prej tyre ka rrethohet nga bodyguardët dhe nga ata që ruan, por a është diçka që e kapërcen një situatë të tillë? Po për të qenë institucionet në gjendje gatishmërie në një alarm që shkanë qendrën 3 ditë, jo, nuk kanë në atë shkallën e rrezikshmërisë liderët tonë, si të pozitës, ashtu të pozitës ka emrat të cilët janë lakuar nëpër mediat e juaja. Nuk gatishmëria e institucionit nuk ka qenë për këtë arsye. Po, pra nuk ka qenë, nuk pas ka qenë për arsye se, po, për arsye se të opinioni publik është shumë interesuar. Pra nuk është pyetje vetëm presidenti e kryeministri, janë pyetje edhe liderët politik, që janë edhe të opozitës, për shembull, një ndërtator është edhe lideri i Nismës, për Kosovën, Fatmir Lima. Fatmir Lima. Po, është ndërmarrë ndonjë mas më, po e shohim më veçantë në një ditë të fundit. Jo. Është duke përcjellën nga policia, kjo është një ndërmosat të cëti ka para po policia Kosovë që ta përcjellë liderin e të Nismës. E keni informuar, e është shqetsuar a i për situatën e fundit? A i ka qenë edhe pjesë e luftës, po e shuaj kështu në base nuk e kemi marë fort me shqetsime, por policia Kosovë se ka para po që ta vëzhvënë ose ta përcjellë ato në aktivitetet e tyre dhe për neve është e mirësarë, sepse ka para po një institucion i sigurisit për cilët lideri jonë. Po, e njëta ka vletur edhe për liderët tjerë politikë, jashtë të zotit Haradina i cili pëmbahet në Francë? Po, tash me emna nuk i di kushën, por ka njerës të atat të cëtë janë të rezikuar, sot policia Kosovës ka informacionet të gjitha dhe të gjithë në për të gjithë ka afruar siguri për ta, sepse është detyre e tyre. Zoti Shala, jeni interesuar sot para kreju të agjensisë Kosovare të inteligencës të mësoni në fakt nëse edhe organ, edhe këto objektit dhe kultit kanë qenë cak i mundshëmi i sulmeve terroriste, pak ditë më parë kam patur një përfaqësues të Kishës Katolike këtu në studio, i cili ka bërë me dije se në fakt alarmi fillimisht ka ardhur nga organet ndërkombëtare, por se edhe ai ka vërejtur lëvizje dyshimta që mund të shpijejnë në dyshimin se mund të ketë organizim të ndonjë sulmi terrorist. Kanë qenë edhe kishat e rrezikuara, cilat janë informatet e AKI-s? Po pikërisht për këtë arsye është ngritur edhe gatishmëria e policisë, agjencisë së inteligjencës e ÇKUK-s se ka mundësi që të ketë sulme terroriste gjatë festave të Pashkëve. Dhe për këtë arsye janë ngritur edhe gatishmëria e institucioneve. Janë një plot arsye të cilat thonë se ka mundësi me pas sulme terroriste për shkak se ISIS-it vetëm po e ngushtohet territorin në fushën e tyre të veprimeve në Siri dhe Egjipt dhe tash luftëtarët e cilët kanë shkuar nga vendet e tyre janë duke u kthyer në vendet e tyre sepse nuk kanë vend atje për shkak të bombardimeve të cilat po ndodhin nga SBA-ja dhe alatët e saj tash në atë kohë se betejat që po zhvillohen në Siri. Pra potencialisht Kosova është rrezik, është e rrezikuar nga një sulm i mundshëm i ISIS-it, ka informata të tilla? Po tash ne nuk guxojmë ta mohojmë faktin se në Siri ka bashkëtetarë tanë që të cilët kanë shkuar për të paftuar atje, edhe kthimin e tyre ne nuk guxojmë të heshtim ose të mbyllim pse të para atyre individëve, por institucionet e sigurisë duhet të përcjellin në detale se kur po kthehen ata, çysh po kthehen, çka po bëjnë, si po veprojnë. Për këtë arsye institucionet e sigurisë duhet të jenë syqelur ndaj atyre të cilët sot kthehen nga. A është në gjendje gatishmërisë Agjencia Kosovare Inteligjencës Zoti Shala në një situatë të tillë kur ekziston një alarm i mundshëm? Hajtë po quaj alarm i kush, por alarm i portokallt, indikator i gatishmërisë. Tash ngjyrat e portokallta të gjithë na e dim se kemi vepruar vetëm në sa kemi vepruar ose kemi punuar në FSB. Por atë arsye e përmenda po. Agjencia Inteligjencës sot është në shërbim 24 orë. Edhe është duke kryer punën jashtëzakonisht mirë, duke me misionin që ka, duke siguruar informacione dhe duke dërguar të policia dhe policia në vetët të veprën arrestimin ose mos arrestimin e njerëzve tyre duke qëshitë, por agjencioni është duke përnuar 24 orë në shërbim të sigurisë të qëtarën. Pra ju jeni të knashëm me bashkërendimin e punës e institucionëve kalqi sulmeve ose dyshime për sulme të mundëshme? Po për deri sa nuk ka asni veprim që dhe që në ndonjë sulm i që do t'jenë fatal për qëtëtarë ato, ne jemi të knashën me punën e tyre, sepse me të vërtit janë duke
e hetuar rregullisht të gjithë ta lëvizjet e njerëzve të dëshuar që do të hyjnë në Kosovë. Kosova mund të themi nuk mundon vetëm të jetë një vend tranzit i këtyre elemente, përderisa nuk rrezikohet siguria e qytetarëve tonë nga vetë qytetarët tonë. Po, në dishala, nuk ka patur edhe dyshime karshe i këti alarmit madhë që ka shqetsuar shumë kë këtu në Kosovë, shumë kë nga qytetarët, së fundë mishte KMDL një, në fakt, që kanë zjerën si përfaqës e gjdo erë para festave të mundshme, gjdo erë për ngrizit alarmi dhe paka shumë kjo, një komunikate kanë zjerën si kur paka shumë politikisht po përdorët kjo për të qetësuar qytetarët dhe për të mbuluar probleme tjera që janë në jetën politike. Si komentoni këto? Edhe unë e kam dhënë nuk e di në cilat media nuk ka pas nevojë kaq e zhurmshme bëhet. Nga dëshmëria e institucioneve të sigurisë mund të bëhet apo mos dërehet nga qytetarët, sepse me të vërtetë frikohen. Po aq e madhe u bë kjo ngritje e kësaj nga dëshmëria saqë nuk ka pas nevojë të kemi një alarm. Nuk ka pas ndonjëherë alarm më të madh se kjo që ka ndodhur. Nëse i referohemi situatës. Alarme ka pasur, por nuk ka pas nevojë të dinë qytetarët me të vërtetë se është duke u afruar një rrezik sikur të jemi në gjendje lufte ose do të na sulmon dikush. Por ka mujtë të bëhet një alarm pak më mbyllur mbrapa institucionit dhe institucioni të funksionojë pa pa vërejtet të qytetarët. Edhe ju dyshoni paka shumë se kjo ka mundur të përdoret edhe politikisht kjo situatë, kjo zhurmë e bërë gjithandej, kjo panikë e shkaktuar për qytetarët? Po tash duke i ndëgjuar intervistat e ministrit punët brendshme, e disa liderëve, po shifë se edhe këtu janë munduar të përfitojnë pushtetin nga ky alarm. Edhe nuk, për mendimin tim, nuk ka pas nevojë të bëhet ky alarm. Drejtori i policisë të Kosovës Shpend Ahmeti a du të menagjen më mirë këtë alarm. Po institucionet ndërkombëtare kanë bërë fillim, zoti Shala, për arsye se ambasadora e Shtetit Bashkuar të Amerikës i ka paralajmëruar qytetarët e vetë, mos shkoni aty ku ka mbledhi, po e quaj kështu se keni kujdes kur qarkulloni para objekteve të kulte, qoftë kisha, qoftë xhamia, qoftë tjera. Mas ngritjes së dëshmërisë të policisë, ka qenë njoftimi nga ambasada, mas e kanë ngritë këta alarmin. Është e vërtetë e domosdoshme që edhe ambasadat të kujdesen për qytetarët e vetë. Po, se fillimisht ishte ideja që ndërkombëtarët e kanë ngritur alarmin, më pasaj kanë vepruar vendorët. E këtu është një dilemë. Ja, vendorët kanë pas një informacion më herë se sa është ngritur alarmin. Alarmin ka një javë përpara, kanë pas informacion se do të ketë një gatishmëri gjatë festave të Pashkëve në këtë kohë. Të gjitha ambasadat kanë qenë të njëftunë dhe e vetë me ambasada e Amerikës të mdukut ka dhënë një alarm për qytetarët e vetë, sepse a ju ka besu që institucionet e Kosovës nuk, ose institucionet e asni shtetit nuk gëzën të ngricin alarme pa pasër asgjë. Ka pasë indikacionet që mundet me qenë një sëllëm i mundshëm gjatë tyre festa, po fartë me së shqyqër që s'ka pasë. Është matë dhe gatishmëria e institucionet të rësajnë gashme të balafaquar me këto. Edhe kërgjë nuk ka të keqe, por qytetarët nuk kemi pasë nevojë të shqetsëm në kash masë të madhe. Po, me kash masë të madhe. Mirë, a ka patur ndë një operacion të ndërmarë që nuk din qytetarët e Kosovës, grupet identifikuara, në base arrestime të qytetarëve që nuk janë bërë me dije në një situatë fundit, u bë me dije, u bë publike për arrestimin e një personin në Pej, por jo se ka patur të zbuduar në një grupacion të caktuar në brenda ose jashta teritorit të Kosovës. Në dishala, ka ndo një informatë që mund të shpërndani me neve, me opinion publik? Po, tasë edhe në qëse ka pas ndo një arrestim të individve në këtë rast, ne si komision nuk flasim për operacion individuale ose i lajmë hapësirë pjesës e hetu. Por nuk e jetë një poshtë, ka mundur të mbahet. Kemi pasur edhe sulmet e xhamive, të cilat nuk janë trajtuar nga institucionet tona, përveç reagimit të listës serbe, që ka pas një reagim kundër atyre, institucionet tona kanë heshtur ndaj veprimeve të atij serbi që sulmoi xhamin. Po të kishte ndodhur ndonjë sulm, ndonjë shqiptarit kundër ndonjë kishës serbe, minera do të quhet veprime terroriste, por me një farë forme institucionet tona e kanë heshtur këtë çështje. Mirë kanë bërë ose jo?
Që e kanë heshtur? Nuk e di. Që e kanë izoluar ose jo? Në çonse me të vërtet ka qenë individi mentalisht i smur, mirë kanë bosh kanë heshtur sepse nuk guxon institucionet tona ose dhon deklarata kundër veprimeve të njerëzve mentalisht të smur. Po dyshon se mund të fshihet ndonjë element i huaj për destabilizimin e vendit tek ai sulmi në një fshat në afërsitë Novobërdës, tek xhamia? Jo, në çonse me të vërtet personi nga komuniteti serb ka qenë mentalisht i smur, nuk kem nevojë pse shqetësohem. Po, ju kuptoj. Nëse nuk ka pas, ai njeri është ka qenë normal, atëherë duhet që... Por a ekziston ndonjë pistë se dikush ndonjë shërbim i huaj nëpërmjet atij personi ka tentuar destabilizoj diçka? Jo, me sa pistat e hetimeve ose dyshimeve ka jashtëzakonisht të mëdha se ndikimet ruse kanë filluar në rajon që të shtrin ndikimin e vet. Mm-hmm. Edhe nuk guxojmë ne të heshtim para këtyreve lëvizjeve, por në Kosovë nuk është ende e përhapur ose ndikimi rus aq i madh sa është për shembull në Serbi apo në Maqedoni apo në Malzi, sepse këtu shumicën e bën një komunitet shqiptar i cili nuk do të bjen prej e ndikimeve ruse në Kosovë, sepse fatmirësisht jemi shumicë shqiptare dhe ndihet ka nga kush ndikohet ky popull, nga shërbimet sekrete ruse nuk mund të jetë. Në këtë pjesë dytë të intervistës do duhet të flas edhe për zgjedhjet e mundshme të parakoshme bazuar në një iniciativë që ju e keni ndërmarrë si subjekt politik, pra si Nisma për Kosovën, një mocion që ju keni nisur fillimisht ti mbledhni në shkrimet, deri kur keni mbërritur krahas kësaj ideje, zoti Shale, keni mbledhur në shkrimet të duhura dhe e keni proceduar këtë në kuvendin e Kosovës? Po ne duhet të fillojmë me ty tash kushtrem, a ka pas nevojë ky mocion i mosbesimit qeverisë këtë kohë. Unë mendoj që mocioni mosbesimit bile pak jemi vënuar, në çfarë situatë është futur vendi. E patë edhe herën e kaluar me seanca parlamentit Kosovës, a pat deputet që të votojnë ligjet? Nuk pat. Ka pas mungesë kuorumit. Mungesë kuorumit. Edhe sot ka pas mungesë të kuorumit nga vetë deputetët e pozitës. Pozita nuk është interesuar që të jenë funksionale sot institucionet e Kosovës. Një pjesë më e madhe nga Partia Demokratike dhe pjesa tjetër nga Lidha Demokratike. E pse ndodhi këto? Në moment që nuk funksionojnë institucionet, atëherë kërkohet një mocion i qeverisë. Kush duhet ta bëjë këto? Duhet ta bëjë opozita. Edhe lideri jonë, partia jonë ka pasur që është momenti që të kemi një votbesim, një mocion të votbesimit të qeverisë. Edhe besoj që në kohën e dur është kërkuar nga partia jonë. Po, ku jemi sot ne tash? Ku jeni sot? Po. Sot, po. Absolutisht për arsye se ju paralajmëruat javën e kaluar se kjo do jetë java e po e shohë kështu e formalizimit të këtij mocioni në kuvendin e Kosovës. Ne kemi mbledhur në shkrimet e duhura. Ne kemi sipas kemi harmonizuar testin mes tri partive opozitare, që tash mocioni më nuk do të jetë i Nismës, por do të jetë një mocion i opozitës, e mbështetur nga një pjesë e madhe deputetëve të opozitës. Ata kanë kërkuar që ta kenë. Pra nuk do jetë mocion i Nismës, do jetë mocion i gjithë opozitës, i subjektëve politike opozitare, duke kërkuar për krahin edhe deputetëve të pozitës. Pozitës. Unë mund të themi lëshëm se në shkrimet janë. Mm-hmm. Tash janë në shkrimet për dërguar në... 20 në shkrimet. Po, në 20 në shkrimet. I kene bletë. Janë pajtuar edhe një pjesë e madhe deputetëve të pozitës nga të dy kampet, edhe nga pjesa minoritete me tekstin të cënë e kemi shkru, sepse kemi futur aty elementet të cëtë mos funksionimi institucioneve të tona, gjendja krijume në vend, dhe atë generalën dakord që tash në shkrimet janë, kur do ta dërgojmë në... Formalisht. Formalisht, atë pra tash varet nga lideret e tri partive opozitare, momentin e duhur se kur është e nevojshëm që të dërgohet ky mocion në kryesinë e kuvendit dhe të hedhet, të kërkohet një seancë jashtëzakonshme. Është çështje ditëve? Apo do pritni zotin Haradine kur të lirohet? Ka mundësi pritje në zotit Haradina, ka mundësi çështje ditë, varet për situatën e se si do të rrjedhin tash momentet politike në rajon. Pra ju keni gjetur mbështetje tek lëvizjeve dhe ndosja e cila fillimisht pak a shumë ishte në një dyshim se si të veproj. Jo, nuk ka qenë e dyshim se vetëm zoti Recep Selimi ka pasur, kam qenë monitorim vazhdimisht. Po. Mbi një situatë tillë zoti Shala dhe po besoj edhe ju jeni i vetëdijshëm për një gjë të tillë. Vetëm zoti Recep Selimi ka folur pak a shumë se mbështesin secilin moment, por nuk ka patur një vrull nga vetëvendosja si subjekt kryesor opozitar, siç dinte ta bëjnë, që mbështesin këtë iniciativë, madje ka patur edhe pak a shumë dyshime mbi atë se kush mund ta bënte këtë mocion dhe çfarë backgroundi mund të kishte. Jo,
në pare me në pajtuko dhe ata me emocionin ton, por ata i kanë mekanizmat e vetë në kadrë të partis, edhe deri kërë në mbledhë kryesia që shfunksionu e ta mekanizmat e tyre mena levizis, nuk kanë dhonë një mbështetje 100%. Por javën e kalune kemi marrë një mbështetje 100% edhe jenë dhe akordu tre shefat e grupe parlamentare për testin. Tash testi është i gatshëm, në shkrimet me në herën dëpunu të opozitës, bashkë kemi edhe një pjesë të modhë të numrave të nënshkrimit të opozitës, edhe mund të themi lëshëm se mocioni i ka nënshkrimit për të dërguar në kryesinë e kuvendit për të hedhur në votim. Por, kjo moment... Por, a e keni shumicën për të arzuar qeverinë? A me ndoni se e keni? Ne nënshkrimit i kemi. Atëherë ta do të zhvillohet një debat mbrana salës, dhe besoj që do tjetë edhe shumica për dërzuar, sepse edhe ata e në lodhë. Sepse dini që proceduralisht nëse nuk funksionon kjo emocion, do duhet presin edhe një kohë gjatë për ta bërë tjetërin, një 6 muajsh tjetër. Jo, kjo nuk në ndodhë, sepse po e shef një edhe vetë liderët e dy partive në pushtet më shumë jenë me elektorat vetit në fushatë se sa në funksionim të institucionet. Soni se edhe disa Mustafa dhe Kadri Vesili po bojnë gati për zgjedhje? Ku është Kadri Vesili? Qësa nuk është në seancë? Unë nuk e di kur e kom pojtë duke o heqë në seancë në parlament. Ku ka qenë të Kadri Vesili? Qenë duke dëgjuar? Turin. Në turnion dëgjimor. Unë e spakti si kryetor parlamenti nuk e kam pojtë që aja është në kryet të detyres. Si kryetor parlamenti po flasë. Kushtë në fushat, unë që një muje e më tepër jem duke parë në teren se aja është duke përdurë një model të ri në turin e dëgjimit apo në turin e mashtrimit, nuk e ditë si do t'i vjen në fundi, po si do qoftë, ajo është në fushat. Vetë dalë ati në teren, nënkuptohet që vendi shumë shpet, mos thejmi me dit, shumë shpet dhe shkën në zjedhje. Edhe zëti Mustafa ka filluar që ka pak të thëmbërnë koalicionin se fajtjen të ati... Sot deklaroj se nuk ka diskutuar për pritjet koalicion. Ndonë se ne i kemi si... Klanë Kosova i kemi informatat që në fund majt ose fillim qërëshorit do ketë zgjede dhe demarkacioni ku fillim e malin e zi do jetë arsyeja për një gjithë të tilë. Njëndër arsyeja, do të munduhen ta më mshef mas demarkacioni, po dhjetë se vendi është në një krizë politike. Pra ju besoni se në fund majt ose fillim qërëshorit është periuda e zgjedeve? Unë e besoj që ose data nuk përdi e dila kur për bje fundit majt, ose kata qërëshorit do tjetë dita zgjedeve, për qeverinë e ashme. Ka hapsirë dhe ka kohë për të bërë fushatës e keni kohë ju që të bëni përgatitjet e duhura. Po edhe këtë qezëja para një mundita është deklaru se është e gatshme të organizatë. Pa jenë ju si subjekt politikë, si koalicion. Opozita është e gatshme, ka punuar që nga dita apora ku ka mbetë opozitë për zedhje. Edhe pse mos të jemi një të gatshëm. Ton do të shëqëm, po ne jemi të gatshëm që të futëm në zedhje. Presëm, besoj që presëm që është një handicap që Zotja Radina enda që ndërë në Francë, sepse është ne kemi një koalicion të përbash me Aleantën, që të jemi në teren së bashku me dy liderat edhe besoj që... Gjukata Kolmaret 27-in ka caktuar një takim tjetër në base përfundimtari për rastin Haradine, epse nuk po marë guximin të ajapat fjallën përfundimtare, sepse u prit me erët që do të liroj, për ju prisni që me 27 të kthehet Zotja Haradine një jetën e ti politike dhe publike edhe naturisht për krah familjes këtu në Kosovë. Ne kemi prit edhe me herët, po ja që ata e shkun deri në fund procedurave të cëllat. Nuk dhjetë enda në nëzë është fundi ose jo? Po, besoj që do t'jetë fundi në Kolmar, ajo se do të kthehet në Serbi, ose në Kosovë, po besoj 99% që me 27-in, apo 28-in, Zotja Haradina do t'jetë në Kosovë në familjen e vetë dhe t'i kthehet aktivitetet t'i politike. Nas një formë, nas një rrethan, nas një mundësi që të ekstraduat në Serbi, këto po e kërkom prokuroria serbe? A shteti serb është duke bërë atë që është e mundur të bërë, sëpëse aja vazhdimisht të në tonë që ti kretë kreret e uqykës në të bërgusën në bëga, po këtë zbesoj që të ta bërë është Franca, këtë asë pëse nuk ka arsye pëse të bëjë, kështu që... Qëfar nëse ndodhë një gjithë tjilë, zëti Shala? Nuk duha së të mendoj aja që do të ndodhë. Qëfar nëse do të ndodhë një gjithë tjilë, potencialisht po e marim, si hipotesë, qëfar nëse do të ndodhë? Shumë kush nga subjekti ti politik, ma di ka qenë edhe i vlaj, zotit Haradine, që ka thënë me fjallë të ashpra, ka deklaruar paka shumë se Kosovë mund përfshirë nga një luft, nëse Haradine ekstradohet në Serbi. Cilë është opinion juaj? Unë nuk besoj që do të ekstradohet, dhe nuk du t'jap një opinion hipotetik se mund të ndohet.
Jo, nuk do të ndodhë, zotja Radina do të kthehet në Kosovë. Edhe nuk kemi nevojë të kemi ne përplasje ose elemente tjera. Zotja për deklaratën e Radina e ka dhënë sepse me të vërtetë ajo familje ka dhënë shumë, mund del diçka. Mendoni se ka mundur ta ketë pak emocionale. Normal, është në reagimin e tij. Gjë normale, po të humbësh aq shumë antar të luftë në luftë edhe prap duhet të jep çdo kush e kesh thonë ato nga mlefi, por nuk e ka thonë që por do të era dinë me 27-tin, nëse ka aeroplan nga, për të kthyer do të jetë në Kosovë. Jo me 27-të, me 28-të në gjithësysh. Se nuk e di tash edhe linjat e aeroplanëve se kur mund të jetë. Po, ajo është përbësej qështje teknike për të... Po, këtë kral, besej që këtë gjukat do të amerë vendimin e duar, që zotë Haradinat këthejet në familjen e vetë. Misë, si do ndikoj këthimi i mund shumë zotë Haradinat të koalicioni AK, Nisma, ka patur paralajmërime për zgjerimin e këtij koalicioni, zoti Pacolli si mundësi që t'ju bashkangjitet juve, subjekte tjera politike, lëvizje për bashkim, lëvizje tjera pak a shumë me një elektorat më të vogël, por që mund t'a bëjnë diferencën kur bëhen shumë bashkë. Cilat janë informatat e fundit të zoti Shala? Po ne si koalicion jemi të hapur tash për gjitha subjektet politike që do t'i bashkohen. Tash një koalicion është, vetëm koalicion që është AK dhe Nisma. Por AK dhe Nisma nuk i kanë mbyllur dyert për subjektet tjera politike që mund t'i bashkohen apo ndonjë listë nga qytetarë, nga shoqëria civile, të gjithë janë të hapura që t'i bashkohen ti koalicioni, sepse me të vërtetë ky koalicion do të jetë edhe koalicioni fitues, edhe mbas fituesit çdo kush bashkohet. Besoni që do jetë fitues? Besoj në. E keni me të vërtetë këtë? Këta kam besoj sepse çdo ditë e shoh ndryshimin në terren. Edhe këto po flas nga terreni, jo nuk po flas si po kam dëshirë. Po kjo është nga tereni. Edhe këthimi Haradinë prapë dhe të fuqizohet edhe më shumë, edhe kjo koalicion dhe tjetë koalicioni i fitu. Kush dhe tjetë, ka dhe t'i koalicionin, prejtën mas këthimi dhe të Haradinë që të kemi edhe një pjesë të subjektës. Për ju personalisht e, po që e kështu, jeni për që zë di pacuullit ju bashkëngjitet juve? Të gjitha ta që të cilët e gjojnë vetin, jo vetëm pacuullit, po edhe LBA dhe parti tjera ma të vogla që janë, të gjithë, edhe shoqëria civile, pse mos të vinë në koalicionin e bashkimit? Në qoftë se me të vërtetë do ndryshimin, në qoftë se do ndryshimin, atëherë pse të ndryshojnë? Edhe alternativa me zonin Kusari dhe zotin Deda, dhe ata janë të mirëseardhur në një koalicion me juve? Pse mos të jenë? Janë 4-3, pse mos të jenë pjesë e koalicionit, ose pjesë e fitores, ose pjesë e ndryshimit. Edhe për ta është një dyrë të hapura. Mirë, cilë është plani, ju thëni janë të hapura për gjithë, po nuk po besoj që janë të hapura për PDK-n, shembull ose LDK-n. Edhe për ata janë të hapura? Po një pjesë elektoratë tyre, se në dikun du të marëm elektorat, një po flasim për qita banë. Jo, po flasim ne për strukturë dhe për subjekte politike. Po në që ose dojnë me artë i bashkurën koalicion, pëse më zdvinë edhe këtu dy partitë? Sepse më të vërtit elektorat e veqen duke u bashkuar, kanë me mbet vetëm ta politikajt në listë. Do bënit koalicion me PDK-n? Në Dishala? Jo, na do t'jemi i fëtëse, kush në bashkuat mësanej në programit tonë. Pas gjede? Pas gjede, kush do t'i bashkuat programit qeveris të këti koalicionit, jënë mirë se ardo të gjitha partit jo vetëm. Kë do e preferonit LDK-n, PDK-n, vetëvendosjen? Ne, më së parit, si opozit besoj që do t'i fitojmë zgjedhjet, si opozit. Ju jep një përparësi subjekte politike opozitare, që opozita ta krijojë qeverinë e re? Përparësi kanë partit opozitare. Më nges të ndonjë numër të mund shumë të ndonjë deputetit, atëherë do t'i hapëm dyrët edhe për partit tjera që të janë në pushtet. Edhe ato duke zgjedhër kjoj bënë ose a i zbënë, sepse jenë disa figurat të cëtë nuk i bëjnë ndjerë koalicionit, ose nuk i bëjnë ndjerë ndryshimit, që dhe në po e kërkojnë qytetarët tonë. Cilat e në të figura? Nuk du të përmena tash me emër, po dhe të vjenë koha që du të i thimë, jo, kushtimi nuk bënë, agjia nuk bënë, ose dikush tjetër, me kam pjesë e këti e kësaj qeverisë, kurse si deputet mund të rinë. Mirë, si komentoni dyshimet që kanë ardhur së fundmi, me emocionin dhe me idinë se kjo mund tjetë një bashkërëndim i AK-n, Nisma me PDK-n për ta rëzuar fakt një qeveri me LDK-n dhe që ta kryoj një qeveri pas taj pas gjithive së bashku. Si e komendon këta? Këtë
Këtojnë thashe thome, të sot i gjujnë partitë e moja në teren për mos të hupur elektoratin e vetë, duke pretenduar se ende janë partia nuk kanë vërtet? Por nuk janë të vërteta, këto të cilat ti po i thusat. Këtojnë vetëm për të rujtër elektoratin e vetë, se ne jemi pra partia parë, ne jemi kështu. Nuk mund të jenë partia parë, sepse ka ndryshime jarë, zakonisht të moja, mrena elektoratit. E si do mos elektoratin e PDK, të thërë e një shumirë dhe një të gjithë. Të me se dhe PDK, po shka për derdhët, edhe me zotin Veseli tashme që është në krye? Po pikrisht për këtë ka levizit e elektoratit. Ende nuk mund të prënen e elektorat zotin Veseli si lider të tyre. Po edhe kjo vetë, së në povegjon vetin si lider. Për dalim nga zotin Thaqi, për shembl? Po për dalim nga zotin Thaqi, sepse aj është du të 15 vjetë, ose së pak të tjetë një 8 vite në opozit të mishnëllot me elektoratit. Dhe kanë pënu shumë njerës që qaj të shëndrua dhe një lider. Kurse kjo ka orë të ashtin edhe nuk e ka vështir që të pranë një elektorat një lider të thënë si që është zotin Veseli, sepse në turin e ti po e shofim se nuk është duke kaluar momentet mirë. Duke kaluar momentet mirë, a i vetëm po e qëtë ato të cëtë i konvenon atina, sepse ne e dimë se me të vërtit qëka është duke diskutuar. Po e dëgjonë edhe ato edhe kritikat, po është duke i dëgjuar. Kam qenë njerë bashkë, i kam dëgjuar kritikat shumë të ashpër në raport me të. Po e dëgjonë ato. Mirë është që po i dëgjonë, edhe po e shëfë që sa ma shpet që të shkën në zirën, ndo është ta mund të shpëtën dhe një votë. Po të shkën dheri në fund këj koalicion, Partia Demokratike, zëra ka mbetë edhe Partia Tretë. Zora ka partia të rritë. Mirë, me këtë po e mbyllë edicionin e sotëm të Evo Magazinës dhe këtë intervjiz duke ju falendoruar juve, zëti Shala, për prezencën këtu dhe për shpallosin e informacionë për opinion publik. Faleminderit për ftesën ka Klan Kosovë dhe nga ju, kushtem, faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju me që qëndruat me neve, dhe në këto momente vazhdojnë tini edhe më tutin programin e Klan Kosovës, klikoni klankosova.tv për informatat më të fundit. Mirë mbeqë.